Raca e politikanëve shqiptar është babzitur në rrugën e pasurimit duke varfëruar ata që e kanë votuar. Kanë përthas me para korrupsioni, kanë vila dhe apartamente të panumërta, kanë makina 100.000 eurose, janë aksioner të fshehtë në kompani të ndryshme, kanë rrëmbyer prona publike dhe objekte shtetërore, porrafshin pyje dhe zaptojnë plazhe dhe sërish janë të pangopur. Marrin çdo muaj haraçin e koncesioneve që kanë dhënë për 30 vjet deri në 100 vjet, kanë punësuar familjarët në pozicionet më të mira të administratës, por sërish janë të pangopur. Disa nga politikanët shqiptar u kanë rrëmbyer edhe banesat atyre që nuk kanë një banesë për të futur kokën. Ministra, ish-ministra, deputet dhe drejtor, pjesë e klasës mafioze politike të Tiranës, kanë përfituar nga enti kombëtar i banesave shtëpisë të pastre, duke lënë të pastre familjet shqiptare që kanë vërtet nevojë për një banesë. Banesi i pastre ka përfituar edhe ish-ministri i financave Ridvan Bode, të cilin tani e dirama, e ka emëruar në Këshillin Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Bode posedon disa vila dhe apartamente nga Korça në Tiranë, qindra mijëra euro. Familjarët i ka punësuar në poste kyçe, megjithatë ka marrë një banesë gjoja si i pastre, e cila i takonte një familje e vërtet të pastre. Si pastre ka përfituar edhe ish-ministri i brendshëm Flamur Noka, i cili më pas ka blerë një makinë 40.000 euro duke treguar se ka pasur të ardhura dhe ka përfituar padrejtisht. Ka përfituar edhe kryetari i grupit parlamentar të PD-s Edmond Spaho, i cili ka banesa të tjera dhe të ardhura për ta blerë një banesë, pa qenë nevojshme të përfitojë nga shteti shqiptar, meqense ka mijëra familje që janë të varfëra realisht. Në të njëjtën formë ka përfituar edhe Arben Imami, ish-ministri i mbrojtjes. Disa nga zyrtarët dhe ish-zyrtarët edhe mund ta meritonin një kredi me interes zero nga enti kombëtar i banesave, por shumica e tyre kanë abuzuar, pasi posedojnë makina me vlerë mbi 100.000 euro, sa dy fishin e një kredie që akordon enti i banesave për të marrë një banesë si i pastre. Ky abuzim i madh duhet të jetë në fokusin e Spakut, i cili duhet të marrë shtëpitë dhe t'ua kthejë familjeve që flen jashtë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.